E njeh ti Erik? Ah, okay. Shko Erik. Super mikesh. Mirë se erdhe Krusita, mirë se erdhe, hajde. Hello! Hajde, hajde. Si je? A je mirë? Unë jam Mali. Po ku je, u, ku je? Unë jam Krusita. Po ku je, shumë mirë kush je? Si jeni? Mirë se erdhe. Mirë se ju gjeta. Mirë se erdhe. Si je? Krisi. Përshëndetje, si je? Përshëndetje, si je? Si je, Si je? A je mirë? Mirë, Ha, mirë se na erdhe. Ju lutem hapni lidhjen me shtëpinë. Atëre yje, siç edhe pat, Krusita sapo ka hyrë në shtëpinë e Big Brother, është banorja më e re. Po sot, po se vina më va. Hajde, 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 mirë se erdhe, mirë se erdhe. Krusita është këngëtare. Ka bërë hite të famshme, sidomos për juve që pëlqeni këto këngët me prerje damarësh e gjëra. Besoj ja dini këngët. Krusita është 27 vjeç. Juela, mirë se erdhe. E jam 20 26 akoma. 26. Po kur i mbush 27 moj? Në mars. Në mars. Po. Urojmë të jesh këtu të festojmë 27 vjetorin tënd. Ashtu uroj po unë. Dhe Krusita thot për veten, për te gjërave të mira, Lorna është dash. Se e pyet. Përpara se të vinte. E dija që je. Ku e dije ti? E kam lexuar diku sepse të kam ndjekur se je këngëtar shumë mirë, po nuk të njoh, nuk e njoh. O Erik, po ti, po Erik, po ti nga e dije që ishte Krusita me qera fjala? Ose e pash duke kënduar, prandaj. Ku e pe duke kënduar? Në monitor. Pash duke Në monitor. Në televizor, në monitor. Ah, pse pat performancë. Pa performancë dhe më Ua, sa bujar që më ka treguar vllai i madh sot, ju trego ka dhe gjëra. Mirë, mirë. Dhe Krusita po thoja, Brikena, është min me sahat. Po. Çka është? Minë me sahat. Unë ja, o Ledion, Po, në qoftë se Rosita është min me sahat, Krusita me k, Okej. me k si ka çkavalli. unë jam tank, Ledion. Ti je çfarë? Tank. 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 Tank, ta, a, tank. Ledion, unë jam pa sahat. Unë veç e shkrepi dhe e baj namin. E kemi vënë re, e kemi vënë re që ti s'ke sahat. Okej, atëre, përveç Erikut që e njeh Krusitën, kush ka njeh tjetër aty? O Krusita njeh dikë aty? Nga televizori. O tani jo, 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 jo. Është momenti jot për E njeh në kuptimin siç njihte Miri familjarisht familjen e Stelinës. Pra, Po, a njoh njeh njeri? Mateon. Njoh Mateon. Njo Mateon. Po. O, pa hë një. Shoqëri e përbashkët. Ama leni këto ti ta shikoj. Po, s'ka lidhje leni këto, shoqëri e përbashkët. Atëre, Mateo në dhomën e dëshirave, hajde na e trego si e njeh këtë gocën. Ora thash ti je shoqëri e përbashkët. A, Krusita, Po. ti je single, ë? Po. Okej. Kaq. Kaq. Më doli ëndra. Të doli Gre